Përshëndetje zonja dhe zotrinj, po fillojmë lajmet e orës 17 në RTK. 6 persona kanë vdekur në 24 orët e fundit në Kosovë si pasojë COVID-19. Si pas Ministrisë së Shëndetësisë, janë regjistruar edhe 1283 raste të reja nga testimi i 6696 të dyshuarve për koronavirus, ndërko numri i rasteve aktive është 26977. Sa i përket vaksinimit, në 24 orët e fundit janë vaksinuar 1239 persona. Me dozë të dytë, deri tani janë vaksinuar 808218 persona, ndërsa me dozë të tretë 88718 persona. Një kontingent tjetër i vaksinave kundër koronavirusit pritet të arrijë së shpejti në Kosovë. Nga Ministria e Shëndetësisë thonë se bëhet fjalë për mbi 500.000 doza të vaksinës Pfizer dhe se janë donacioni i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Më shumë se 1.7 milion doza të vaksinës kundër COVID-19 janë dhënë që nga fillimi i vaksinimit kundër COVID-19 në Kosovë. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se vaksinimi mbetet mënyra më praktike dhe më efektive për të ballafaquar edhe më tej me pandeminë. Mbesim edhe më tutje në fushën e shëndetësisë. Në vendin ton janë rreth 130 fëmijë të prekur me fibrozë cistike, të cilëve mjekimi në muaj u kushton rreth 1500 euro. Barnat për këtë kategori ishin pjesë e barnave esenciale, por ato rrallë mbulohen nga shteti e disa prindër detyrohen të marrin edhe kredi për fëmijët e tyre. Ministria e Shëndetësisë dhe SSKUK nuk janë përgjigjur rreth këtij shqetësimi. Po probleme djalë që është me terapi në spital, si që ta shukon të rjo, diku 1500-1600 bëhet muaj. Qështu në listë janë, borna nuk ka. Barnat më esenciale, cilat janë për këtë smundje, janë në listën esenciale, mirë po për fatë keqë këto barna nuk mund të marim gjdo herë në kohë të durë cilat në donë. Kryeministri Albin Kurti priti në takim deputet e Parlamentit Gjerman, Christian Petri nga Partia Socialdemokrate dhe Boris Mijatovic nga Partia e Gjelbër. Deputetët Gjerman u interesuan për situatën aktuale si dhe marrëdhëniet bilaterale me shtetet fqinje, teksa Kurti theksoj se shpreson që kancelari Gjerman Olaf Scholz e rikthen procesin e Berlinit në vëmendje të aktereve në Bashkimin Evropian. Gjithashtu, Kryeministri Kurti theksoj për kushtimin e qeverisë për zhvillim ekonomik, reform të drejtësisë dhe qeverisje të mirë. Në fund të takimit, deputetët Gjerman nënvizuan se politikë bërja Gjermane do të ketë vëmendje të shtuar për Kosovën dhe rajonin, si dhe premtuan mbështetjen e tyre për objektivat e përbashkëta. Sot janë bërë 23 vjetë nga fillimi i konferencës së Rambujes e cila i hapi rrug intervenimit të NATO-s në Kosovë dhe qlirimin në vitin 1999. Më 6 shkur të vitit 1999, konferenca ndërkombëtare për Kosovën i hapi punimet në Paris të Francës, duke tentuar zgjidhjen e krizës në Kosovë, ku morën pjesë përfaqësues të kraut paqësor të luftës nga ana e Kosovës dhe autoritetet e ish Jugosllavisë në ndërmjetësimin e SBA-s, BE-s dhe Rusisë. Pas shumë përpjekje, shpala e Kosovës pranoi në Parim propozim marrëveshjen për zgjidhjen e krizës e propozuar nga grupi i kontaktit, por ishte presidenti atëhershëm i Jugosllavisë Slobodan Milošević, i cili nuk u bind dhe bëri që kjo konferencë të dështoi duke hapur rrugë intervenimit të NATO-s me 24 mars. Ecim tutje me lajmet të tjera. Ekspertët e fushës e energjisë po vlerësojnë se Kosova ka kapacitetet e konsiderueshme për të krijuar energji elektrike nga burime të ndryshme, sidomos nga rrezet e diellit dhe erës. Por sipas tyre, Kosova nuk po e shfrytëzon këtë potencial. Kapaciteti institucional për me kuptuar, me zhvilluar vendin edhe energjitë e ripërtërishme ka qenë fatal, sepse politika e ka ngulfat sektorin privat të prodhimit kapaciteteve të energjive të përtrejshme. Zyra e regulatorit e energjisë është duke i vlerësuar të gjitha komentet në kuadër të shqyrtimit të tarifës e energjisë elektrike. Bordi i ZRE-s do të mblidhet nesër për të shqyrtuar të gjitha komentet të dërguara në adresë të tyre, ndërsa ende nuk dihet më saksisht se kur do të merret vendim për ngritjen eventuale të çmimit të energjisë. Së shpejti pritet të fillojnë punimet në rrugën Muharrem Feza dhe rrugën A të Prishtinës. Kompletimi për qarkullimin e këtyre rrugëve, sipas zyrtarëve të komunës së Prishtinës, pritet të shmang këto lovit në kryeqytet. Kjo është rruga Muharrem Feza në Prishtinë, e cila po shkakton shumë probleme për banorët.
Para pak muajsh, është bërë asfaltimi i rrugës për jo i plot. Banorët janë shprehur të mëlefosur për gjendjen e tashme të rrugës. Nuk janë të saktë dhe nuk janë premtimet i dhajnë, nuk vohën rrugët në atë kohë kur premtimet jepen, shtu që populli dëmtohet me pluhur, me... Jo, halas është rregulluar. Pa bu asfalt, nuk rregullohet. Zyrtarët e komunës së Prishtinës paralajmërojnë ndërhyrje të shpejtë për rregullimin e saj. Sipas planit të departamentit për investime kapitali në komunën e Prishtinës, të gjitha projektet planifikohen të startojnë me datën 1 mars 2022, gjithmonë duke pasur parasysh edhe kushtet atmosferike. Me fillimin e punimeve në rrugën Muharrem Feza, do t'ju njoftojmë edhe për planin dinamik. Rruga Muharrem Feza, rruga B dhe rruga tjera janë parapar të lidhen me rrugën A, për të cilin pritet të nisin punimet pas përfundimit të projektit. Kjo rrugë fillon nga Zllatari, kalon në përrojen e Matiçanit dhe lidh fillimin e rrugës së Veternikut. Sipas komunës, ende nuk dihet kostoja e kësaj rruge. Projekti kryesor i kësaj rruge është në hartim e sipër dhe së shpejti do të nxjerrët çmimi i kësaj rruge, konkretisht para masa dhe para llogaritja, bën të ditur komuna. Nga komuna thonë se kjo rrugë shihet si njëra ndër arterjet kryesore për shkarkimin e trafikut në kryeqytet. Mbesim edhe me një kronik problemore. Shkallët e posta e madhe në lagjën Dardania në Prishtinë ka vite që janë në gjendje të keqe infrastrukturore edhe të rrezikshme për të ecur në to. Madje gjatë dimrit këto shkallë po bën edhe më të vështira për të kaluar nga qytetarët për shkak të shtresës së akullit që po krijohet në to. Ecjen po e bëjnë me shumë kujdes. Për siguri edhe po mbajnë njëri tjetrin. Kjo nga gjendja e shkallëve të dëmtuar të posta madhe në Prishtinë, të cilat janë bërë rrezik për të ecur nga ngricat. Të majt këta ram të dytë. Sërshet, shetem. Leqe që jenë njën prish shkallë. Mirë po se janë mirë mbajt me hekë akulli, me hekë. Pa kryp me pa qitë. Shumë e pa postër. Asë që ta fshin, që ata se fshin. Njësoj si ta, me kujdes po i kalon shkallët edhe Minire Rahmani. Po që është të shtirë, na e na vjetër vuta që i kena bo dhe vjetë. Me konë të mirë, anës mujna me jetë që pak janë normal që ka nevoj me i renovu. Përveç të mushuarve, problem thonë se kanë edhe të rindë. Kësa edhe kalojmë gati për ditë, po vështirë është, pak se jëmë dëmtume edhe biletinit. Ka gja vështirë. Gjendje më mirë është të këshkallet në lagjën Albria, por që edhe këtu në disa pjesë bora kishtë mbetur akoma nga reshjet e fundit duke bërë të vështirë levizjen. Në një përgjigje me shkrim nga Komuna Prishtinës, thuhet se kompanit janë angazhuar për pastrimin e tyre nga bora dhe akulli. Komuna thot se nga një projekt për ndërtimin e platus të Dardania, përfshirë edhe shkallët, pritet të realizohen gjatë. Faleminderit për vëmendje, miru pafshim.